Ju thashë pardje që do jem në betejë. Beteja duan kohë. Për beteja duhet zgjuar herët. Të zgjohesh herët. Dhe natyrisht, jo të kapësh jo të kapësh gafil aty. Po të përfaqësosh, përfaqësosh. Është shumë e rëndësishme që të përfaqësosh. Është një kategori shoqërore në këtë qytet që zgjohet herët, shumë herët dhe mbase në gjithë Shqipërinë. Nuk është se shkojnë në punë, por është regjimi i një jete të tërë mbështetur fort tek puna e tyre që i bën të zgjohen përsëri herët. Janë të moshuar. Beteja më e rëndësishme duhet bërë për ta. Është e para betejë, e para betejë në këto zgjedhje. Është e para betejë që do të nisë në kuvend. Unë për këtë arsye dua të jem në kuvend. Të zgjidhim një herë e mirë problemin e jashtëzakonshëm të të moshuarve, të ardhurave të tyre, pensioneve të tyre. Një çështje që nuk është zgjidhur. Jam i bindur që tani do të turret një pjesë e madhe, do të thotë patjetër që pse s'e bëre. Janë gjithë ata që s'të njohin, s'e kanë në vëmendje çfarë ti ke bërë, çfarë ti ke thënë, për çfarë ti ke luftuar kohë pas kohe, por jam gati të dëshmoj se ç'kam hequr me ministrat e financave që në vitin 2014 e në vijim për të thyer atë konceptin e tyre ngulur thellë këtu, që ekuilibri i buxhetit uh, duhet të frenojë çdo lloj iniciative që përmirëson skemat, që reformon fort skemat. Unë e di ç'kam hequr pastaj nga 2016, 2017 e tjerë për të mbajtur një nivel të lartë të bonusit për pensionistët dhe natyrisht uh, duke patur përballë ministra financash që në fund të vitit linin pa përdorur 50, 60, 70, tek te ky i fundit që lë 430 milion euro pa përdorur. Kjo është beteja për gjithë pa përjashtim, për moshuarit e që natyrisht do të jenë qendër të vëmendjes se do të jenë thelbi i një beteje të bërë në parlament kësaj radhe pa respektuar rregulla. Boll kam respektuar rregulla, mendime, opinione, pritje, kohë që shkon, e shkon, e shkon, e shkon, e shkon, ndërkohë që përballë njerëzve dalim ne e kërkojmë vota. Kjo është betejë që do e bëj për çdo të moshuar të këtij vendi. Dhe natyrisht, edhe për prindërit e mi, që janë ndër ta, që marrin pension 20.000 lekë.